Vaksinat kanë filluar të bëhen thuajse në çdo cep të globit. Në Shtetet e Bashkuara është vaksinuar deri tani rreth 10% e popullatës. Ndërkaq demokratët po punojnë për miratimin e një ligji transformues për të luftuar pandeminë. We're on the verge of sending a bill to the president. Jemi në prag të dërgimit të ligjit tek presidenti për të ndihmuar që ta mposhtim pandeminë e Covidit. Ajo do të mundësojë më shumë vaksinime, kthimin e fëmijëve pa rrezikuar në shkollë, më shumë fonde për njerëz në nevojë dhe rihapjen e më shumë vendeve të punës. Akti legjislativ me vlerë 1.9 trilion dollar do të jap formë të re ekonomisë, duke ofruar mbështetjen më të madhe kundër varfërisë në 100 vjet. Republikanët thonë kritikat e tyre se projekt ligji merret me shumë më tepër tema se sa me pandeminë. It's no exaggeration. Nuk po egzageroj nëse them se shumica po e shfrytëzon krizën për të miratuar agjendën e tyre me politika progresiste. Por shumë analistë thonë se vetë për masat e paketës së ndihmave do të kenë ndikim të ndjeshëm jo vetëm në ekonominë amerikane, por edhe atë globale. Ky projekt ligj prej 1.9 trilion dollarësh do të rrisë 1% ekonominë globale. Kjo sipërmarrje është e jashtëzakonshme. Nëse do ta vëmë nën kontroll pandeminë dhe të rihapim ekonominë, do të shohim rritje ekonomike me ritme shumë të larta. Projekt ligji parashikon 11 miliard dollar ndihmë ndërkombëtare që do të stabilizojnë programet kundër Covidit në vendet në zhvillim dhe do të ndihmojnë vazhdimsinë e punës së Covaxit. Ekspertët e shëndetësisë thonë se vetëm vaksinimi amerikanëve nuk mjafton. Viruses don't respect borders. Viruset nuk duan t'ja dinë për kufi. Nëse vazhdon vaksinimi me ritme të ngadalta, ka shumë mundësi të shfaqen variante të reja që kërcënojnë efikasitetin e vaksinave ekzistuese dhe ndoshta i bëjnë të pavlefshme. Possibly even render them useless. Propozimi i mbështetur nga presidenti Biden është paketa e 5 me ndihma kundër pandemisë. Ky projekt ligj gëzon mbështetje të gjerë mes amerikanëve sipas anketave të fundit. Por pas shpenzimeve rekord që miratoi Kongresi si rezultat i krizës së koronavirusit, nuk është e lehtë të gjendej mbështetje për ndihmat ndërkombëtare. It's an acknowledgement that Këto ndihma janë afirmimi faktit që ndrejqja e situatës brenda Shteteve të Bashkuara, kapërcimi i krizës së pandemisë dhe rihapja e ekonomisë do të arrihen me sukses vetëm nëse bëhen në formë universale në mbar botën. Nuk duhet ta mendojmë zgjidhjen sikur ne jetojmë në ishuj të izoluar. Sapo presidenti Biden ta nënshkruaj ligjin këtë javë, shumë familje amerikane me të ardhurat të ulta e të mesme do të marrin brenda pak ditësh 1.400 dollar ndihma.